mbrëm, kemi kontaktuar dhe apeluar policinë e shtetit, drejtorin e përgjithshëm të policisë, për domosdoshmërinë që policia të jetë në krye detyrës dhe për më tepër të mos bashkëpunojë me forca kriminale si këto që u vënë në lëvizje këtu në këtë zonë. Fatkeqësisht ka pasur një humbje jete krejt të pafajshme për shkak se edhe tani që po flasim, policia e shtetit nuk është në krye detyrës dhe për shkak se forca kriminale me mbështetjen e policisë së shtetit janë hedhur në një operacion në orët e para të mëngjesit. Megjithatë, ne jemi këtu për të apeluar pjesëmarrje. Nuk ka asgjë që ndryshon fatin e këtyre zgjedhjeve dhe ne jemi të vendosur, të organizuar kudo për të mbrojtur çdo vot. Edhe një tjetër, qetësi, pjesëmarrje, durim, edhe në radhë të gjata, kudo nëpër Shqipëri ne kemi informacion që ka një derdhje të njerëzve drejt kutive të votimit, kjo duhet të vazhdojë deri në fund, edhe këtu në Laç, edhe këtu në zonën e Kurbinit, ne do të garantojmë votën dhe vullnetin e popullit. I lutem gjithë qytetarëve familjarisht të dalin votim, nuk ka kriminal dhe nuk ka forca kriminale që mund ta pengojnë popullin të vendosë. Dhe për më tepër, edhe njëherë tjetër, i them drejtorit përgjithshëm të policisë të ndahet përfundimisht nga ky flirt i patolerueshëm me forcat kriminale dhe ta ndaj policinë nga ky bashkëpunim duke e vënë në shërbim të qytetarëve dhe në shërbim të zgjedhjeve. Është një domosdoshmëri sepse kemi hasur në këto orë të fundit dhe në ditët e fundit që nga Kuksi në gjithë zonën e Veriut një përpjekje të tillë sepse ata kanë kuptuar që edhe Veriu do të vendosë bashkë me gjithë Shqipërinë për ndryshimin. Kam takuar drejtorin e policisë së Lezhës bashkë me zotin Spartak Brau, me drejtorin e përgjithshëm të policisë zotin Hysni Burgaj, ku i kam njohur me këto zhvillime dramatike si pjesë e një skenari të dhunshëm dhe kam kërkuar që policia jo vetëm të distancohet, po të marrë masa për të ndaluar një gjakderdhje të mundshme për sot, sidomos në Laç, në Mamuras, në Fushkuqe. Ju mendoni se kjo është ka lidhje politike? Absolutisht, banditët dhe kriminalët, të cilët janë dhe aktualisht që po flasim ne, për para qëndrat Mamuras dhe u bëjmë presion qytetarë për të regu votën, janë me mbështetjen e policistu dhe segmenteve policistu dhe në kupolën e lartë të policisë së shtetit. Absolutisht. Ne kemi fakte, zëvendës drejtori i përgjithshëm policisë së shtetit është në funksion të manipulimit të zgjedhjeve dhe të mbrojtjes së kriminalëve dhe banditëve të Partisë Demokratike, të cilët dalin me armë këtu dhe të cilët gjakosën edhe vran një qytetar të pafajshëm sot këtu para kësaj KZZ-je. Çfarë funksioni kishte ky? Sali Berisha. Duhet ta di mirë se ai që nga sot nuk është dhe nuk mund të jetë kryeministri i shqiptarëve. Kjo histori ka përfunduar i mirë. Me bandit e me gjak, ai nuk qëndron dot. Ai do të iki me çdo çmim, çmimin ai e zgjedh vet. Ne jemi për zgjedhjet lira të ndershme. Ne jemi sot këtu dhe tani për të koordinuar dhe për të marrë gjithë masat për të mbrojtur votën e laçanëve, të popullit Mamurasit, popullit Fushkuqes, të Adriatikut edhe kudo. Kjo histori ka përfunduar. Sali Berisha nuk është më kryeminist i Shqipërisë. Ai nuk ikën dot nga pushteti pa gjak. I paralajmëruam dje në mesnat autoritetet më të larta të policisë së shtetit. Kjo gjë ndodhi, për çdo gjë do ta mbaj përgjegjësinë Sali Berisha dhe banditët e tij që nuk i mbron dot nesër as Saliu, as Flamuri, as Kuliçi, edhe asnjë tjetër. Do të ndërmoj një version të ngjarjes. Ne i kemi marrë do të marrim të gjitha masat. Do të mbrohet çdo vot, njerëzit të shkojnë të votojnë. Në Laç, në Mamurras, sa të rëndë e kësë allah?